Vazhdojmë. Zoti në Kur'an e përmend pra fjalën kurvëri më se 8 herë për disa raste dhe për disa këshilla ndaj atyre të cilët merren me kurvëri. Pra, të jemi të qartë se kurvëria nuk ka të bëj me tradhtinë. Tradhtia është një botë tjetër me kurvërin. Prandaj, Zoti në surën Isra, ajeti 32, na këshillon që jo që të bëjmë kurvëri, por la taqrabu zina, as mos ju afroni kurvërisë. Që i bie, afrimi i kurvërisë është përmes prekjeve, përmes shikimeve, përmes lajkatimeve, përmes komplimenteve që nuk duhet t'i jepen grave që kanë status martesor, dhe disa gjëra tjera që ndoshta janë të vogla, por janë afërim nga kurvëria. E sidomos, marrëdhëniet seksuale pa pasur kurorëzimin, pra niqahin, dhe pa e caktuar dhuratën e martesës, janë kurvëri e hapur. Prandaj në botën islame dhe në ligjin hynor kuranor, edhe pse në vendin ton nuk zbatohet, mirë po, mëkati mëkat shënohet, dhe pas çdo mëkati, atëherë pasojat janë aty, sepse çdo pasoj e ka shkakun e vetë, e shkaku i smundjeve morale është smundjet fizike, smundjet shpirtërore, pra smundjet psiqike. Por këto vinë nga dalë, përveç tek ata të cilët sinqerisht pendohen, sepse Zoti është falës i madh, dhe në momentin kur ti vendosësh të largohesh nga gjëja me u rryer tek Zoti, që është mosbesimi i Zotit, mos respekti prindërve dhe kurvëria, atëherë në momentin kur ti dëshiron të pendohesh, të pastrohesh, të marrësh gusul, pastrim fetar, dhe të mos i kthehesh këtyre afrimeve në kurvëri, të jesh i sigurt se Zoti ka për ta falë. Por, për të gjitha gjunahet, gabimet që i ke bërë, pas larjes fetare, duhesh të japësh edhe lëmosh, apo si që themi ne, sadaka. Prandaj, të nderuar miq, Zoti na tha, la ta karabu zina, mos ju afroni zinas, sepse ajo është shfrenim dhe rrug shumë e shëmtuar. Surja Isra, verseti 32. Tani, po kalojmë tek surja Nur, ajeti i dytë dhe ajeti i tretë. Thot kështu, laviren dhe lavirin, çdo njerin rihne me 100 të rëna me kamxhik, dhe letë mos u preokupoj
asnjëherë sentimentalizmi. Pra, mos u bëni të ndjeshëm, se ky është urdhër i Zotit, që lavirin dhe lavirin ta rrahin me nga 100 thupra, kam gjik në realitet. Pastaj, pra, dhe letë mos preokupojnë asnjë far sentimentalizmi kur po zbatoni fejna Allahut. Nëse i besoni Allahut dhe botës tjetër, dënimin e të dyve leta shikojnë një grup besimtarësh. Ky pra është ligj i Zotit. Nëse në vendet islame, ku mbizotron ligji islam, edhe pse tash këto ligje janë modifikuar, për shembull për para është mbytur dhe është gurzuar një grua dhe një mashkull i cili ka bërë kurvëri me një grua të martuar, atëherë ka qenë me gurëzim deri në vdekje, ndërsa tani është me burgim deri në vdekje, sepse këta dy persona do të jenë kanceri i familjes dhe i shoqërisë së gjërë. Prandaj, ligjet e Zotit mund të na duken shumë të rrepta, por këto rreptësi, këto ligje të rrepta, ndodhin një në 1 milion, apo një në 2000, apo një në 100.000, mirëpo shpëtohet morali, shpëtohet shoqëria, kur njerëzit nuk i frigohen Zotit, atëherë i frigohen vdekjes. Edhe për lavirin dhe lavirin, thot çdo njerin rihne me 100 të rëna, me kamxhik, dhe letë mos e preokupoj asnjëherë sentimentalizmi, kur po zbatoni fenë Allahut. Nëse i besoni Allahut dhe botës tjetër, dënimi i të dyve letë shkoj në grup, letë shikoj një grup i besimtarve. Në botën islame, nëse një vajzë dhe një djalë gjinde në vepra jo të hishme, qoftë edhe afrimi në zina, atëherë ata duhet të rrafen, nëse nuk kanë qenë të martuar me kunor, pra edhe me dhuratë martese, atëherë ata dy të rinj do të dënohen me 100 kamxhik në mes të qytetit dhe do të futen në martes, deshtën, zdeshtën. E pastaj le të mendojnë, a do të mund ta marrin një qaf një vajz, apo e kundërta. Ajeti tjetër thotë kështu, laviri nuk duhet të martohet me tjetër, përveç me lavire, ose me politeiste. Shiko politeiste idhujtare. Shiko çfarë mëkat bën, çfarë është mëkat të bësh kurvëri, Zoti e krahason kurvërin me politeizmin. Pra nuk mundet një besimtar me u martu me një vajzë e cila është e pamoralshme dhe është lavire. Ato përralla të filmave turk që kanë qenë përpara, se ta martosh një grua prostitute, është sevap, ato kanë mbetur dhe nuk ekzistojnë në Kur'an. Por, gjithmonë, kanë dashur që veprat e këqija sa më shumë të bëhen të buta dhe të zbehet reptësia e tyre dhe kështu pra shoqëria devion. Prandaj, këtu Zoti thot, laviri nuk duhet të martohet me tjetër, përveç me lavire ose me politeiste. Qiko, as me një krishtere që beson në Zot,
Qëse je kurvarë, nuk mund të martohesh as me një të krishterë, se edhe krishtera beson në Zot, por ata që i besojnë idhujve në atë kohë. Tash nuk e dija ka që besojnë, përveç në Kinë mduket se, ata i kanë idhujt e vetë për çdo ditë nga një Zot. Vazhdojmë, kurse lavirja të mos martohet me tjetër, përveç se me lavirë. Ne kemi thënë, edhe ajetet tjera kuranore, kam përsërit disa herë, edhe në live, se asnjë Allahu ka thënë, martohuni të ndershmit me të ndershmit, të moralshmit me të moralshmit, lavirin me laviren. Prandaj, edhe ju që jeni në martesë dhe e keni një grua të ndershme, ndërsa vetë bën kurvëri jashtë martesës, ke kujdes se ndëshkimi i Allahut një ditë do të arrijë tek ti që të shpëtoj familjen tënde nëse Zoti ka mëshirë që së paku ajo familje të shpëtoj nga një baba i cili është i pamoralshëm, sepse nga i nuk pritet gjë përveç të krijoj fëmijë të pamoralshëm dhe kështu të vazhdoj kjo smuje morale në atë familje. Kurse lavirja të mos martohet me tjetër, përveç me lavir, ose ndonjë politeist, shiko, edhe gruaja muslimane që është lavire, nuk guxon me u martu me një burr musliman. Po mundet me u martu me një burr politeist. Por, prap, unë po them se Zoti është shumë i mëshirshëm. Vetëm duhet pendim dhe besoni fjalës së Zotit në surën Isra 32, la taqrabu zina, mos ju afroni zinas. Prandaj virgjëria është e shenjtë dhe nder i një shejtëri dhe nder për një femër, për një vajzë të moralshme. Ajo pra, lavirja, këtu nuk përmenda, a është muslimane, a është e krishtere. Po, lavirën e ka qitë në një kategori me idhujtarët, sepse, thot, ajo, lavirja, është e ndaluar për besimtar. Miqë të nderuar, Allahu është ai cili na ka krijuar. Allahu është ai cili na vigjelon mbi neve, shikon mbi neve. Allahu është ai cili i mëshirshëm. Allahu e di që krijesat e tij gabojnë. Prandaj thot, unë jam gafar, unë jam ai që fali. Prandaj Zoti thot, o duje stegjib lekum, më thirrni mua, unë jam aty. Thirrën e Zotin. Thirrën e Zotin, kërkoni falje, kurrë nuk është vonë. Nga ky moment, shpëtoje familjen tënde, pendohu, shko, thuaj gruas tënde, zemër, gruaja ime, të lutëm më falë. Sepse, para se ti kërkosh falje Zotit, duhet ti kërkosh falje e robit. Ndoshta ja ke marrë buzëqeshje, ndoshta ja ke marrë kohën kur ajo është dashur të mendoj për ardhmërinë, e ajo se ka marrë gjumi natën për shkak gjelozisë. Ndoshta ajo është dashur të mendoj se si ta krijoj në familje me respekt, nderë, dashuri, e ti, vëlla, i pamoralshëm, ke arritur
ta prishësh një familje dhe ta nxjerrësh nga sytë e fëmijëve tuaj lotin e hidhrimit, lotin e dëshpërimit, sepse në një familje, nëse dëshironi të jenë fëmijët e lumtur, aty është nëna faktori kryesor që sjell lumturi. Prandaj, la ta karabuz zina, mos ju afroni zinas, as me prekje, as me puthje, as me shikime, as me lajkatime, as përmes rjeteve sociale, të gjitha këto janë afrim nga kurvëria. E Zoti thot, kjo është rrugë e shëmtuar, dhe për këtë rrugë të shëmtuar, do të keni pasoja të papërshkrueshme. Por, Zoti thot, më të mirë të unë janë ata të cilët pendohen dhe pastrohen. Pendimi është shumë i vështirë. Sot e bën një vepër të keqe, edhe sa po duash të pendohesh, sa po dëshiron të mos shikosh apo të shikosh veprën, mrapa, shejtani ta mshon me gurë dhe thot, hec për para, hec për para, se ka kohë kur pendohesh. Prandaj, pendohuni sa më parë, jeta është shumë për para, mos krijoni smundje morale, sepse smundjet morale kanë mjopru edhe smundje infektive, fizike, e pastaj smundje psiqike, me një fjalë. Këqyre gruën deri në moshën 40 vjeqare. Mos e idhno, mos e gjelozo, mos i shkakto shqetësime, dëshprime, nëse donë pas moshës 40 vjeqare me jetu si mbret, se për ndryshe, pas moshës 40 vjeqare, kur forca jote mashkullore do të bije në nivelin më të ullët kafshëror, shtazarak, atëherë ti nuk do të kesh as respekt, as dashuri, as nuk do të jesh i dashur në atë shtëpi.